biri përëndis, Zoti Jezus Krisht tha, unë jam rruga e vërteta dhe jetët. As një nuk vjen të kati vece në përmjet me e. Pra nda shkoni, dilni në mbarë botën, duke mësuar e predikuar unë gjillin shdo personi në pjesët më të largë të tokës. Dhe shdo të bëja i, a i do të bekoj për pjekje tona, sepse pikërish këtë ka në plan. Sot të programin preke juftojmë të ndishtni, një zemër për Zotin, një vizion për botën. Jesus came up and spoke to them, saying, Toda potestad me dada en el cielo. So you are going a e kuptoni se sa të bekuar dhe me fat që jeni, në një moment të caktuar në jetën tuaj, ti kush erdi dhe ju foli për Jezusin. Ju mund të kishit dhe juar për të në një predikim, mund të ke keni pasur një mikë që ju ka thënë. Doa të flasë me ty për tishka që mund të ndryshoj jetën tënde dhe ti besove Jezusit si shpëtimtar. Fryma shenjë të erdi në jetën tënde, të vullosi për gjithmonë si fëmi të Zotit. Dhe, që nga i moment ti ke një vendbanim të ri, një vendbanim të përjeqëm në qelë ku do të kalosh për jetësi me Zotin dhe do t'i shërbesh ati duke e lavdruar me jetën tënde. Por qështja është kjo, imagino si kur kjo të mos kishtë ndodhur. Supozo si kur ti s'ke dëgjuar kur. Ose të lutëm më lejo t'a them kështu. Supozo që deri tani ti nuk e dëgjuar kur. Por imagino si kur ti kthe kokën pas në jetën tënde dhe me ndone po, Unë nuk e di nëse kjo është rruga e duhur apo jo, qëfar do gjëhe që po kalon ti. Më lejo të të tregoj se në qëfar situatë ndodhesh nëse kur nuk i ke besuar Jezusit si shpëtimtar. Me ndoni si pas kësa e pik pa mje, supozoni si kur nuk e një të gjuar kur. Kështu pik së pari, më kate tuaja do të këshin darë prej përëndis. Emri juaj nuk do të ishte në librin e qenjit të jetës, do të mungon të ju do të ajetonit jetën të uaj, kresish vetë pa ndimën nga përndia. Ju do të jetonit në nëzemrimin e Zotit për shkak të mëkatit të uaj. Ju do të përbalëshit me vdekje me pasigurit e frikë, sepse nuk keni asiden më të vogull se shdo të ndodhë në anën tjetër. Dhe ju gjithashtu do të përbalëni me gjukimin e drejt të përëndisë. Kështu pra pikërish në këtë vend, janë duke jetuar shumica njerëzve anën ban në përbotë sepse tashmën në kemi arritur kufirin 7 bilion të popullësis. Dhe nëse 3 gjysëm apo 4 bilion njerës kanë dëgjuar për Jezus Krishtin, ka shumë të tjerë që zdingjë. Dhe kështu ndërsa mendoj për këtë, kujtoj atë që farë tha Jezus Krishti, dhe e i foli shumë qartë për mardhënjen ton dhe domos e saj. Dhe Jezus i tha unë jam rruga e vërteta dhe jeta askush nuk vjen të kati vese në përmjet meje. E po, ndërsa mendoj për këtë dhe për vitit e shkuara, si kjo ka ndikuar jetën time, i bëj vete e spikërish këtë pyetje, në ndritën e kësaj të vërtete, qëfar duhet të bëj unë? Në ndritën e kësaj të vërtete, qëfar duhet të bëjmë ne si kishë? Si duhet i përgjigjemi kësaj? Dhe kështu, kur mendojmë për këtë, na në mend për shemull tema jone veçant e konferences së misionit që është një zemër për përëndim, një vizion për botën. Duhet të shkojmë tek Luka kapitulli 24. Luka kapitulli 24 duke filluar nga vargu 25. Kjo ishte gjeja fundit që Jezus i tha, para se të njitej të kapi. Ndërsa përshkoni atia, ju kujtohet kur ishit fëmi duke u rritur, unende e mbaj mëndë këtë në naimi shkonte në punë herët në mëngjes, kështu që ajo më linte robat dhe mëngjesin gati edhe kështu me ranë. Ajo ishte gjithmonë shumë e qartë. Gje e fundit që ajo më thoshte para se të dilte, ishte gje e më e rëndësishme që nuk donë të të harroja. Dhe ajo më thoshte e qarës e mba mëndë se qëfar thash poma. E mba e mëndë gjithmonë, jo gjithmonë, por më kujtohet dhe më ka bërë për shtypje që ajo më thoshte e gjenë më të rëndësishme, pikërish para se ajo të ikte, dhe të njëjtë njëjtë bëri dhe Jezusi a ju tha atyre gjën më të rëndësishme. A ju tha atyre, atë që a i zdonë të që ata të aronin, përveç mesajit të ti, sigurisht, atë që a ju kishtë e thënë tashma atyre, duke filluar nga vargu 25. Dijonë, atere u ahapi mendjen që të kuptonin shkrimet, dhe u tha atyre, kështu është shkruar dhe kështu ishte nevojshme që krishti të vuante dhe të rinjali së vdekuri ditën e tretë dhe që në emër të ti të pretikohet pendimi dhe falja e mëkateve ndër të gjithë popujt, duke filluar nga Jeruzalemi, dhe ju jeni dëshmitartë e këtyre gjërave. Dhe ja, unë po ju dërgojmë bi ju premtimin e ati tim, por ju që ndroni në qytetin e Jeruzalemit, dhe sa të visheni me pushtet nga lartë. Dhe këtu e i referohet pa dyshim frymë së shenë. Frymë e shenë do t'i përgatista ta për të kryer punën. Tani kur mendojmë se duhet kemi zemër për dikë, një zemër për përëndin, qëfar do të kjo? Qëfar përfshin kjo? Nëse kam një zemër për ty, atëherë atëherë un do të kem një marrëdhënie me ty. Dua të di se çfarë mendon ti. Dua të di pse mendon në këtë mënyrë. Dua të di pse vepron në këtë mënyrë. Dua të di atë çfarë di ti që duhet ta di dhe un. Dua të di mjaftueshëm për ty në mënyrë që ne të kemi një marrëdhënie personale, sepse kur Bibla flet për njohjen e dikujt, është një njohuri intime. Kjo do thotë, nëse un kam një zemër për Zotin, un kam një dëshirë për ta njohur atë dhe gjithmonë do të jetë një dëshirë e pashuar, pavarësisht se sa një, unë dua të njoh më shumë. Pse? Sepse brenda meje është diçka. Brenda meje është diçka që dëshiron të ketë një marrëdhënie personale intime me të. Dua të them, unë mund të njoh shumë njerëz, por i vetmi person që dua të njoh mbi gjithë të tjerët është Jezusi Krishti. Pse ai mendon sipas asaj mënyre? Gjëra që ai ka thënë. Përse i tha ai ato? Çfarë donte që unë të bëja? Sepse mund të besoj atij dhe sa më shumë ta njo atë, aqë më shumë do i besoj. Pra, pikë së pari, unë kam një dëshirë për ta njo uratë, dhe së dyti, kam dëshirë që ti bindim ati. Tre herë pikërish në kapitullin e 14 e gjonit, e mba një mënd këtë kapitull, nata për para se a i do të kryzohi. Tre herë pikërish në këtë kapitull, a i tha të njëjtë një. A i tha, nëse më doni, ju do të më bindeni. Nëse më doni, do të më bindeni. Nëse ju do më doni, do të më bindeni. Përse e tha të njëtë gjë njëtë tre herë në të njëtë një Sepse a i donë që ata të kuptonin, pikërisht atë dashuri të vërtet, të sinqer që të qonë në bindin dhe i Zotit të plotë fuqishëm. Nuk ka rëndësi sa shumë, thonë ata, dhe se qëfar mund të bëjmë. Gje e me rëndësishme ishte që ata të bindeshin ati. Dhe tani duhet ju bëjmë këtë pyetje. A mund të thuash se ti je një i krishter i bindur? Më dygjone, ky është karakteri i jetës suaj, është mënyra si mendoni, që ndronë bi mendime të uaj, gjithmonë aty ku ju jeni në procesin e vendimaris, ju doni që të siguroheni që do të jeni të bindur në dajzotit. Nëse un kam një zemër për Tikë, kam vërtet një zemër për të, atëherë dua ta njoh atë. Por gjithashtu un dua që ai të jetë i bindur ndaj Perëndisë, sepse e di gjithashtu se si Zoti do ta bekoj dhe sfidoi jetën e tij, dhe se si do ta aftësojë të, aftësoj të jetojë një jetë përmbushse dhe të frytshme, një jetë të gëzueshme pavarësisht me çfarë përballet në jetën e tij. Nëse vërtet kam një zemër për Zotin, un do të dua ta njoh atë, se kush është dhe do të jemi bindur ndaj tij. Un dua ti bindje matti por kemi edhe diçka të tretë. Nuk më afton vetëm të thuash nëse do ta njoh atë, nëse do të kem një zemër për të, atëherë do të bindem aty. Por nëse do të kem një zemër për të, atëherë un do t'u tregoj të tjerëve për të. S'mund ta mbaj për vete. Për shembull, nëse nuk do të isha pastor dhe nëse dikush do thoshte mirë çfarë do të bëje ti, po ju them këtë, çfarë do që të bëja, un do të flisja për Jezusin. Sepse gjithë jeta ime është për të. E vërteta është se pavarësisht profesionit tuaj, Mendimi kryesor në mendin dhe zemrën tuaj çdo ditë duhet jetë marrëdhënia juaj me Zotin. Thë ndryshe si mund ta mbani veten për vete, ndërsa mendoni për këtë do t'ju kërkoja të ishit të sinqert. Kështu që mendoni për një moment si i keni besuar Jezus Krishti si shpëtimtarin tuaj. A i jeton brenda jush, emri ju e shkrua në librin e jetës e qenqet. A i esh me ju shdo të ditë, më njës, drekt dhe dark, A i thotë, nuk do të lënë, nuk do të praktisë. A i siguron për nevoja tuaja. A i shprej dashurin e ti nda jush në shumë mënyra. A i ju je premtimin e manishem që do të keni dhuratën e jetës e përjeshme. Që emri ju e shkruar për të mos ufshir kur në librin e jetës së qengjit. Për gjithmonë jeni një fëmi i përëndis, ju keni një vendbanim të arshëm që është në qelë, ku do kaloni të gjithë për jetësin duke lafdëruar atë. Më lejoni të ju bëjnë një pyetje, si mundeni ju që të ambani gjithë të për vetën tuaj? Pra cili e shë plani përëndis? Cili është shë i zotit? Dhe a kanë të shua plani ti Dikush thot, e po ndoshta ka ndryshuar. Me qënë se kemi gjithë këto gjëra, ndoshta plani përëndis ka ndryshuar. Jo, plani i Zotit nuk ka ndryshuar. Plani përëndis ka tre pjesë. Pikse pari, pjesë e parë, është personi. Personi i Jezus Krishtit, që është autoriteti. A që ka modeluar dhe urdhuruar që njerëzit e ti të ndajnë këtë të vërtet. Dhe është pikërisht jetaj ti që u dha në kryqë dhe është vdekja e ti sakrifikuese, shpenguese dhe mëse zëvëndësuese që bëri të mundur shpëtimin e njërzve. Pra, gjëja parë në planin e ti ishte një person, kështu e i dërgoj Jezusin. Dhe gjëja e dytë në planin e ti, dë gjoni, e dyta në planin e ti që është mjaft e dukshme duke filluar nga kjo kapitull është fuqia. Ta një vinire se qëfar u tha atyre në Jeruzalem. A i tha, ullunin dhe prisni në qytetin e Jeruzalemit deri sa të pajiseni me fuqi prej së larti. Dhe pastaj u tha, Dua që të shkoni deri në pjesët më të largëta të tokës. Përse e tha ai këtë? Vini re me kujdes. Perëndia nuk pret që ju vetë të bëni diçka për të ndarë besimin tuaj pa atë. Nuk e pret këtë. Të gjithë ne kemi dobësitë dhe brishtësitë tona. Të gjithë ne bëjmë gabime kur u flasim njerëzve dhe ndoshta nuk dallojmë gjithçka që ndodh në jetën e tyre. Dëgjoni se çfarë thaj. Dua të uleni dhe të prisni. Ata mund të mendonin po prit një minutë. Ne kemi tre vjet me ty, ne të pamë që ngritje të vdekurit, ne të pamë kur shërove, ne të pamë kur ndave pes bukët dhe dy peshit, ne të pamë kur nëzore një monedh nga deti, të ndryshe ne të kemi parë kur të imbushe rjeta tona me peshk, të pamë që bëre gjithë shka, kemi të gjuar gjithë këtë, qëfar do të thuash me prisni? Të gjoni shtaj, dua që të prisni, dhe sa të pajisi një plotësisht. Kur i e një pajisi plotësisht, atëre kur shpirti im, do të zbres bi ju, për të banuar në ju, gjë që saktësisht ndodhi ditën e Pentakostit. Ajo që fari për thoshte ishte kjo, për derisa fryma të vijë, dhe t'ju mbush juve dhe t'ju pregatis gjithashtu. Në ditën e Pentakostit a jerdi, zbritin bi kishën dhe kështu fryma e shenë, banon të kështu person që është pëtuar që preja sa e kohë. Kjo është shumë e qartë në Bibën, fryma e shenë banon në ne. Dëgjoni, aji është personi që interpreton fjallën për ne, A i është personi që në ndimon të jemi të aftë të kuptojnë mësimin. A i në jepë një drejtim, urtësi dhe udheqe, dhe ndryshe, vetëm për mes frymës të shenë mund të i marim këto gjëra. Fryma e Zotit punon brënda nishtë dhe gjithse cili për nesh e neshë ka frymën e shenë që jeton brënda ti. duke në pajisur, fuqizuar, duke në dhënë gudzimin, aftësin dhe zotësin për të bërë gjithë shka që Zotit në kathirur të bëjmë. Kështu pra, plani ti është, biri ti, Jezusi, vdekja ti sakrifikuese në kryq, autoriteti ti është zoti dhe padroni dhe sundiptari dhe mbreti. Së dyti është fuqia me antës të cilës veprojmë, a autoriteti Jezus Krishtit, fuqia, energjia, ajo energji hynore për të cilën a i fletë dhe që është elbësore për të bërë që farë zotit do që ne të bëjmë. Pastaj kemi edhe diçka të tretë dhe është tish kjo, dhe kjo është programi ti. E kuptojmë që do të thotë të kesh një person dhe fuqi, por që është programi, që është plani zotit, Bani mëndë se që limi ti është pjesët e largëta të tokës, pra që asë një vend të mos ngelet i pa unjilizuar. Pjesët e largëta, pjesët e skajshme, pjesët e aftëta, pra Zoti të do ty, familjen tënde dhe miqët tu. Por edhe ata që nuk janë miqët tu, a i do arë tu. Pra Zoti ka një dashuri që është absolutisht e pa konceptuashme. Dhe gjoni, s'ka mëny për të kuptuar atë dashuri të mahniqme. Dhe në në qadrën e së cilës ndodhet ku shdo që është në këtë globë. Dhe shumë për e tyre nuk e din këtë. Shumë kanë refuzuar, por të gjithë ndodhen në në qadrën e dashurisë së ti. Ne përjetojmë atë vetëm kur përjetojmë Zotit. Pra, cili është plani? Plani është një kish misionare. Vini rekta, në fillim ishin 12 dishepuj, pas ta bën 120, 500 dhe pa kuptuar ata ishin bërë 3.000. remi. ndodhi? Pas Mateut, Markut, Lukës dhe Gjonit, erdi libri i veprave. Përse flet libri i veprave? Libri i veprave flet pikërish për, a i dini për qfarë flet? A i flet pikërish për atë grush dishepujsh. A mund të imaginoni shduet kënë thënë, që kanë menduar? E Jezus, prit një minut lutem dhe jam i sigur që Pietri do kishte parë Vardal dhe do kishte thënë, "Ky grup njerëzish nuk do ta përmbushte dot këtë detyrë." A je i sigurt në atë që po se ti pret që ne të shkojmë në mbar botën dhe t'u tregojmë atë çfarë ti na ke treguar ne? Pikërisht këtë thaj. Por ai e dinte se ata të 12 do të bëheshin 120 dhe 500 dhe 3000 dhe miliona, miliona dhe ky ishte plani i tij. E shi një smon të përmisoni Jezusit, për këtar syet duhet i binden e ja ati. A i thot, kjo është planin, planin im janë kishat misionare. Pra qëfar bërjejt? kisha nuk pati vetëm në Jeruzalem, jude, samari. Por a i dërgoj apostullin palë në botëm me zdetare. Qfar bërja i shkoj në qytete, filloj t'i flise dikujt për Jezusin, dhe ndo njerës për shëmull ku shkoj në Athin, a i po predikon dhe gjitha tyre njerësve që po ja bënin jetën e vështirë. A i thjesht vazhdoj të predikon dhe. Zoti përdori atë që bëri ky njëri, barnabën dhe silën dhe të tjerët. A i përdori ata për të mbjell në atë pjesë të botës, kishat misionare të testamentit të ri, ti mund të thuash si do ta përshkruajë një kish misionare. Jam i gëzuar që pyetët. Sepse unë dua të tregoj se kujt i ngjan një, një kish misionare. Do vendos në ekranin e madh një përkufizim të saj në mënyrë që ta shihni dhe të fillojmë me numrin 1. Ja si duket një kish misionare. Një kish që ka vizion për botën. Ne kemi një vizion për botën, jo vetëm për Atlantën dhe Georgjin, po për botën. Së dyti, dëgjoni, një kish që i përgjigjet në bindje kujt urdhërimit të Jezusit. Pra nëse Zoti thot, ja se çfarë duaj që të bësh, dua të dërgosh misionar dhe do të, të jap kaq shumë. Një kish misionare duhet të jetë e bindur. Dëgjoni, e bindur ndaj urdhërimit të Jezus Krishtit, gjë që po përpiqemi ta bëjmë. Dhe numër 3, një kish që shpall qartë mesazhin e shpengimit të Jezusit. Dhe ky është qëllimi ynë, të diel pas të diele, pas të diele, të flasim hapur të vërtetën, të shpallim të vërtetën, të njoftojmë të vërtetën e fjalës së Zotit. Saktësisht atë që ai thot ashtu siç Zoti do t'ju jap urtësinë, zotësinë dhe aftësinë për ta bërë këtë, që të flasësh të vërtetën. Jo diçka që njerëzit duan të dëgjojnë, por të vërtetën jetë ndryshuese. Nëse mesazhi nuk ka element jetë ndryshues në të, atëherë ka diçka që nuk shkon. Dhe tjetra për shembull është kisha që u bën thirrje të zgjedhurve të Zotit për të çuar mesazhin. Dhe kjo është arsye pse sfidojmë njerëzit Arsye pëse ne i sfidoj njërzit, të mendojnë nëse Zoti do ata në një fush misioni, apo diku tjetër, dikush mund të thotë, ojo, ojo, jo, a i s'mund të më thras kur. Kam takuar shumë misionar që kanë thënë këto fjalë. Ata kanë thënë kur Zoti më foli në fillim i thash, e po kjo s'mund të jetë e vërtetë, unë kam tre fëmi, kam këtë pun të mrekulueshme, veç kësa jam një dhjak në kish, jam kjo, jam ajo dhe Zoti tha, unë po të thras të. Gjë e fundi që doni të bëni është të mos i bindeni Zotit, a thras di këtë në fushën e misionit? Jo, por dëgjoni pak të. A i puna thëret, a i ka thirur tashmë gjithë se cilin prej nesh, për të qenë një dëshmitar për të, aty ku jemi. A i ndoshta mund të ndryshoj vendodhjen të për shëmbull, ti mund të jetosh në Florida dhe a i të kasjen në Atlanta, mund të jetosh në Atlanta për pak dhe a i të dërgoj diku tjetër, ku doj që a i të të dërgoj, ku doj që ti jesh ajo shfusha e misionit ndë ja pra qëfar për bëjmë, po ju sfidojmë të merë një parasysh, se qëfar pjese Zotit dojë që të luani në planin e ti për të aquar të vërteta në pjesën më të skashme të tokës. Vini re këta, a e kuptoni që jeni mes njerëzve më të bekuar që kanë jetuar ti në Ti mund të shiko ekonomin, shiko luftën, shiko terrorizmi, më mm, jo, shikoni këta. Ky është brezi i parë që ka jetuar ndonjëherë me këtë mundësi kapaciteti, aftësinë zotësin, një urin, urthësin, mekanikët dhe teknologjin për ta quar të vërtete në ngjilit të kishto person në këtësi përfaqit të tokës pas një përjashtim. Ky është brezi parë. Brezi parë. Kështu pra, me kënë se a i ka dhënë në këtë privilegjë dhe atë kapacitet për ta kryer punën, a i përret dhe gjithashtu shpreson që kisha e ti, misionare, ta qoj të vërtetën e ungjilit sa më largë, pavarësisht se qëfar mund të na duhet. Mendojnë pak për këta. Kur jemi të përfshirë, pra nëse e mendojnë mirë, do të kuptojmë, më dëgjoni me mëndi, se gjithë se cili për e nesh, gjithë se cili për e nesh është një misionar si pas perspektive se Zotit. Ti mund të o, unë zdi shumë për Biblion, s'ka të bëjmë këta. Citoni gjonin 3.16 ose drejtoni dikë të ky varkë. Thë ndryshe gjithë se cili prej nesh në sytë e Zotit është një misionar. Sepse një kish misionare, di gjoni, qëfare bë një kish misionare? Tullat dhe laci? Jo, ata që e bë një kish misionare, janë njërzit që janë misionarë. Misionarë në mitësi, që kanë vizionin për ta quar të vërtetën gjilit, në ungjilit në pjesët më të largë të atë tokës. Ju filoni atje, por ma afer, dhe pastaj ku që Zotit ju dërgoj Pas taj pa dyshim, një kishë e tjilë është ajo që mbështetit e kata që janë thiru për të quar mesajin. Thë ndryshe një kishë misionare zdo vetëm që të thras njerëzit që Zotit ka thiru në mision. Por ne bijem dakor të mbështesim ata. Kështu që kur të jenë në fushën e misionit, atyre të mosu duhet të bëjnë një pun tjetër për sigurimin e jetesës, por të bëjmë vetëm punën misionare. Zotit dojë që njerëzit e ti të plotsojnë shdo nevoj që ata kanë. Më dëgjoni, ka me mira, e mira, e mira misionar në mbarë botën, që më nga njërzit nga vëndit nga kanardhë. E vërteta është se shtetet e bashkuarat të Amerikës ka qënë depozita më e madhe, jo vetëm për personelin misionar, por edhe për finansat për të arritur kështu botën, dhe tani mrekullisht ka edhe shumë kombet të tjera, tek të këtë cilat është temeluar puna e kishave misionare dhe ato kisha po rritin tani, dhe pikërish këto kisha dhe ata misionar, janë tani misionar në një shtetë tjetër. Dhe më kujtojt kur isha në shkollën teologjike shumë vitë më parë, kur një krua që vindin nga Brazili unë ngritë dhe tha këto fjalë, një nga këto ditë ne do dërgoj misionar të kju nëse ju nuk do të dryshoni sielje. Dhe mendova me vete, jo kote fundit, por mendova, Zot, kjo është një gje mrekulueshme që pëndodhë. Vëndet ku ne kemi dërguar misionar, ta po dërgoj misionar në vëndet të tjera. Plani, digjoni, plani i Zotit funksionon. Plani është që unë dhe ti, ti binde e Zotit. Ta japim vetën tonë në një farë mënyre, që të bëjmë qëfar, që ne të mund të qojmë të vërtetën e ungjilit në mbarë botën. Dhe, nëse jemi të sinqertë, do të na duhet të pranojmë se jemi krejtësisht të pashfajsueshëm, nëse nuk e ndajmë këtë personalishtë dhe shdo kish është plotësisht e pashfajsuar nëse nuk ka një plan misionar, një shërbes misionare, një punë, specifike për ta aquar u njëllin në pjesët më të larë këta të, të tokës. Dhe ne jemi të bekuar, ne kemi një tren, por kemi edhe një trase. Treni është kisha, traseja është shërbesa prekja. Ne nuk jemi të kufizuar në mure të kësa ndërtese, por ne jemi pjesë e kishës misionare, që jo vetëm që ka mesajin, më dëgjoni, Por gjithashtu, Zotin e ka dhenë, mjetë e të pabesueshme që ne të mund të arrimë mbare botën. Ne kemi këtë pajisje në shumë gjuhë, ma dies mund të atregoj të gjitha gjuhët, por dy gjoni, që limë i unë është të pradhojmë në sa më shumë gjuhë të huaja. Shërbesa prekja sotë është e përhapur në gjuhët më të folura të botës dhe pikërisha ato i, i zjedhim të para. Njën nga ato vende është pikërisht Kina ose për shembul India, Rusia, vende të tila që kanë miliona dhe miliona njerës. Ata të gjonë gjonë e tyre të dhe imaginoni tërgimin e këtyre pajisive në barë botën. E dini se që fa ndodhë? Njerëzit i flakin, i humbasin e to, dikur shkallon aty dhe thot, ej, duke si kur kam qedut diqka. E ndes pajisin dhe dë gjonë atë zë që fletë për vajtje në qelë. Do ishte mirë ta të të gjojë. Zoti e di se si a i ti të marë mjetet më të thjeshta dhe të papritura për të ndryshuar të gjithë për jetësin e një personi. Dhe pikërisht, për këtë unë dhe ti jemi thjeru, sepse jemi misionarë, sepse ne jemi një kishë misionare. Ti ndoshta mund të jesh dikush që dëgjon këtë javë dhe mendon, po pse vall vazhdon të flasësh për Jezusin dhe këto gjëra? Do t'ua them se ne s'mund të rrim gojë mbyllur. Dhe arsyeja pse nuk rrim dot është sepse ne e dim që nëse do dhije që farë ne e dim për përëndin, edhe ti do të adoja ashtu si që duam ne. Sepse në të vërtet, patë ti nuk mund të shkosh në qelë, skarën si që beson, kusht ta ka mësuar apo kusht ta ka treguar. Kujtoni që farë tham, ati i ashtë ka shumë njerës që besoj në përëndit të ndryshme. Të gjitha ta janë bërë nga njerësit, e egziston vetëm një zotë që transformon, dë gjoni të ardhme në përjeqme të një personin. Dhe biri i përëndis, zotë Jezus thahë, unë jam rruga, e vërteta dhe jeta, asë një nuk vjen të kapi, vese në përmjet me e. Pra nda ju të gjithë, dilni, në mbar botën, duke mësuar e predikuar unë gjillin shdo personi në pjesët më të largëta të tokës, dhe shdo të bëja i, a i do të bekoj për pjekje tona, sepse pikërish këtë ka në plan. Tani, sot keni pasur tre zjedhje në dispozicion, dhe asë kishit kërkuar për to. Nuk kamë shumë se tre, ju ose mund të shkoni në një fush misioni diku, ose përtej rrugës, ose në shtëpintuaj. Ju mund të jepni që ata që shkojnë në vëndet të larkë ta të jene gjendit të bëjnë punën e tyre, dhe mund të luteni, mund të kete edhe ndojnë gjithë tjetër që mund të bëni për të ndimuar, por ngellën tre gjera, kështu që pëjë pëjës. A nuk bini ju dakord, se gjithë që keni dëgjuar sot është e vërteta? Amen. Dhe së dyti, ajo qëfar do të vendosni tani është ajo që do të bëni për të vërtetën. Ju mund të thoni e po, unë nuk kam pse të vendosë për këtë. O, po, pa dyshim, po. <laughs> pa dyshim, sigurisht që duhet vendosni, sepse ju jeni përgjegjis për të vërtetën. A i tha një kish misionare, që ka përgjegjisi për pjesët për e largë të të tokës. Kështu që sot, unë dua që ti kërkoni përëndis, zotë, në ndritën e të vërtetës u njëllit dhe urdërimi të në për shdo besimtar. Për këto tre gjera që sapo po përmëndëm, të shkosh, të japësh dhe të lutesh, në cilën nga këto gjera të shiron, që unë të përfshihem. Tani për gjithja ju e parë, mund të jetë o po unë do të japë njësa si parash. Ju mund të abitin nga jo që Zotë ka për të thënë. Ndo shta mund të ju thotë juve, nuk po të kërkoj të shkosh në Kinë, apo Rusia, apo Gjermania, apo Brazil, apo në ndonjë një vënd në Afrikë. O unë thjesht dua të shkosh të këmiku jëtë, që ti e di që nuk është i krishter, dhe ti duhet i thuash ati se si të shpëtohet. O unë nuk do t'i thema skujtë, se si t'u përgjigjet atyre tre pyetjeve. Thjesht do të thosha, a jemi të gudzimshëm sa duhet, a jemi të gachëm sa duhet, a jemi të sinqertë mjaftueshëm për jetën e kryshterë, sa të themi, Zotë, si do që të përfshijem në misionin tëndë në botë? Falim deri ta që ti në ke folur gjisë e cilit për neshtë Zotë, dhe tani lutja i me Zotë Zotë, është që ti të në japësh sigurie, dhe të në japësh besimin, që shfarë do gjejë që ti të, të kërkosh, ne do t'jemi të zgjuar sa duhet që të të bindemi i për qëfar do qoftë. Ne të duam ty, dhe lutemi që ti të gdhendesh mi zemra tona, që ajo bindi e vërtet është të regu e si dashurisë tonë për ty. Dhe ndërsa mendojmë për të qenë një kishë misionare, nda të regu si të arrinë më shumë. E më shumë, e më shumë. Lutemi që e vërteta e manich jetë ndryshu e se unë gjillit, do të arri fëmijet e veqet dhe të arrijë gjyshrit apo gjyshet dhe shdo person tjetër. Ne të falnderojmë për sëri që na ke arritur ne dhe lutemi që fryma e shend do të ngulis në zemra tona se sa e fuqish me ashtë të vishte këti për personat të tjerë në mënyrë që ata ta të njojnë krishtin si shpëtëntarin të tyre dhe këte e kërkojnë në emrë në Jezusit. Amen. Për të gjithë ju shikues programit Prekja, Radio 7 ju jep mundësinë të merrni falas librin e Dr. Charles Stanley, e vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Biblia thot se e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që dëçon në jetë dhe pak janë ata që i e gjejnë. Besimi tek Jezu Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje, ju lutem na shkruani në adresën Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë ose na dërgoni një email në 7.net. Ju mund të dëgjoni doktor Charles Stendi gjithë do të shtundet të djelë në orën 9 dhe 19 Në Tiran 97.7 fm, në Lushnje dhe Fjerë në 88.2 fm, në Elbasan në 102.3 fm, në Shkoder, Radio 7 Nord në 97.5 fm. Në shkruani dhe në tregoni se si kanë dikuar kri program në jetën tuajt.